Do të vazhdojmë dhe sot me lejen e Allahu subhanahu wa taala me takimet tona të përjavshme, duke lutur Allahun xhallashanu që të na mundson që këto takime të jenë të bekuara dhe të përgatitshme për neve në këtë botë dhe në botën tjetër. Jemi munduar që gjatë takimeve tona çdo herë të shtjellojmë tema që i takojnë përditshmërisë tonë dhe që i takojnë realitetit tonë, duke munduar kështu të bëjmë një lidhje mes asaj që e jetojmë edhe në mes asaj që duhet ta jetojmë. Duke munduar të lidhim disa prej realiteteve të domosdoshme me realitetin e Kuranit dhe të Sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa që shpesh herë jemi munduar që të përkufizojmë gjëra të cilat kanë gabuar shumica e njerëzve në përkufizimin e tyre dhe në definimin e tyre. Sikurse ka qenë çështja kur kemi folur për lirinë, ju kujtohet se sa njerëz e kanë definuar lirinë, sa njerëz e kanë definuar kështu e ashtu mirë, po e kemi treguar se çka është realiteti që njeriu mekon i lirë, edhe kur është njeriu realisht i lirë. Ju kujtohet ky ders që ka kaluar së bashku me neve. Gjithashtu shpesh herë kemi qartësuar edhe realitetin e jetës në këtë botë, duke qartësuar epshin se çka është epshi, çish më shfrytzu, çish më jetu e kështu me radhë. Për shkak se shpesh herë ndodh të ketë kaq kuptime në këtë sferë, konkretisht në definimin e gjërave, në përkufizimin e tyre, shpesh herë ka gabime, ka defekte që njerëzit i përkufizojnë gjërat gabimisht, e pastaj në bazë të këtij definimi të gabuar të gjërave, shpesh herë edhe pasojat pastaj janë të rënda dhe të mëdha. Për shembull, kur njerëzit kanë definuar lumturinë se çka është lumturia, shpesh herë e kanë definuar me gjëra të kufizuara, me gjëra të vogla, të cilat shpesh herë nuk e kanë përthekuar të rat që ka nevojë njeriu në këtë botë. Prandaj duke u nisur nga kjo çështje, e kam pa të udhës dhe të nevojshme që diskutojmë sot rreth asaj që të gjithë njerëzit anon ka ajo. Do të thotë njerëzit preokupimet i kanë të ndryshme. Ka mundësi që dikush të anoj ka pasuria, e dikush të anoj ka autoriteti, e dikush të anoj ka shtëpia dhe ka vendbanimi i mirë, e dikush të anoj ka mjeti transportuesi i mirë me pas një kert mirë, e dikush anon ka pozita, dikush anon ka parat, malli e kështu me radhë. Do të thotë preokupimet e njerëzve janë të ndryshme. Ata ndryshe i qasën çështjeve mirë, po në fund të fundit kur ti pyet se pse po e bën këtë punë, pse po të intereson kjo, thotë dëshiroj të jemi i lumtur. Do thotë edhe nëse qasja e njerëzve në këtë jetë, edhe pse preokupimet e tyre janë të ndryshme, dallojnë njëri prej tjetrit, ata në qëllimin final të tyre janë të bashkuar, e ai qëllim është lumturia, që të jenë të lumtur. E shpesh regjimin për libra të ndryshme, tituj, a dëshironi të jeni të lumtur? Ose tema të ndryshme, a dëshironi që të jeni të lumtur e kështu me radhë. Do të thotë, duke pasur që edhe Islami të ketë hise në këtë debat, që edhe feja jonë të tregon këndvështrimin e tij se si e paraqet Islami lumturinë, ka ardhur do të thotë tema e këtij dersi, duke lutur Allahun Azza wa Jall që të na ndihmon në shtjellimin edhe në diskutimin rreth kësaj teme të rëndësishme. Nuk do të flas rreth çështjeve të cilat e bën njërin të lumtur në këtë botë. Nga se gjdo qasje që ka të bëj me këtë botë është e shkurt, apo edhe është e kufizuar. Për shembull, nëse flasim për ndonjë dukuri të caktuar, se kjo dukuri qënë me të botë lumtur në këtë botë, atëre do të dikush, e qka mas asaj? Valla, themi mas asaj është përfundimi, thëtë shpedu. Do të thëtë duhet fillimisht të pajtohemi. Duhet fillimisht të qëndrojmë në parimin e patundshëm, në parimin i cili është i padiskutueshëm, ajo është se nuk ka lumturi të përhershme, nuk ka lumturi absolute në këtë botë. Sado që njeriu të jetë i lumtur, përfundimi i asaj lumturisë është hidhrim. Pastaj pas atij hidhrimit vjen lumturia, e kjo është realiteti i kësaj bote. Do të thotë edhe nëse i qasemi jetës tonë të përditshme, e keni vërejtë, sa herë fitojmë diçka në këtë botë, atëherë fundi i atij fitimi është fillimi i hidhrimit të ri. Ose fundi i pushimit është fillimi një lodhje të re, ose fundi një gëzimi është fillimi një dëshpërimi të ri, e kështu me radhë. Kjo është jeta e kësaj bote. Në dëshmëria e kësaj bote është se nuk ka lumturi të përhershme, nuk ka diçka që çdo herë e vazhdon si e tillë. Prandaj të diskutohet rreth lumturisë në këtë botë është diçka që është e përkohshme, edhe shpesh herë e paarritshme, nuk arrihet. Për të arsye kam zgjedhur se të flas për realitetin e lumturisë, edhe gjithashtu për lumturinë reale, ajo që nuk ka fund, ajo që nuk përfundon, edhe ajo që nëse njeriu e arrin atë, pas asaj lumturie nuk vjen dëshpërimi më, pas asaj kënaqësie nuk vjen hidhrimi më, edhe pas asaj lumturie nuk vjen dëshpërimi më.
Kjo është interesant për neva, po, që të arrim një herë lumturin, të gëzohemi një herë edhe për gjithmonë edhe mos vjen më pas asaj ajo çka çka nuk kemi dëshirë na. Prandaj merr jetën në këtë botë. Sa gëzohet njeriu kur Allahu t'i fal fëmijë. Gëzim i madh, lumturi se Allahu i ka dhënë pasardhës. Mirë po, nuk shkon koha, nuk shkon pa kohë dhe smut ai fëmijë. E godat smuna që e godat çdo njeri. Atëra çka ajo lumturi e fillimit është ndrumë në dëshpërim. Kalon këtë dëshpërim shërohet fëmiu, atëra vjen gëzimi se porritet fëmia kështu me radh, vjen problemi tjetër. Vjen problemi tjetër e tjetër e tjetër deri sa të plaket edhe të vdesë dhe përfundon gëzimi këtu. Do thotë, nuk është interesant që njeriu të lidhet me këtë botë, edhe as pak nuk është reale që njeriu ta definon edhe ta përqendron preokupimin e tij për me qenë i lumtur në këtë botë. Edhe pse Islami thret që ti je i lumtur në këtë botë, ti je i kënaqur, mirë po çka çdo herë përqendrohet në lumturinë reale, në ato çka është reale që nuk ik asnjëherë prej dorës tënde, edhe e cila asnjëherë mas asaj lumturie nuk vjen më dëshpërimi. Ku është lumturia reale? Ku gjendet ajo? Masi hoqja tha, s'ka kanë këtë botë. Ku është ajo? Ajo është në xhenetin e Allahu xhalla xhalalu. Ato të cilën Allahu e ka përgatitur për robët e tij të mirë, atje është kënaqësia dhe atje është lumturia reale. Prandaj të ndëngjojmë disa prej fjalëve të Allahut Azza wa Jall, edhe fjalëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët na flasin për lumturinë reale. Të cilët na flasin për ato çka është e përjetshme dhe përgjithmonshme, që nëse ti një herë arrin të hysh aty, atëherë me garancë të Allahut Azza wa Jall asnjëherë nuk do të godet dëshpërimi, asnjëherë nuk do të godet lodhja dhe mërzia. Prandaj lumturia reale, lumturia e vërtet, ajo e cila është qendrore dhe e cila është e përjashtme dhe përhershme, është vetëm në xhenetin e Allahut Azza wa Jall, e asesi nuk është në këtë botë. Në këtë botë është lumturia pjesërishme, apo sikur se cekëm, nuk e mohojmë se ka këtu lumturi, as nuk e mohojmë se këtu do të jemi të lumtur. Gjithsesi, mirë po bisedojmë për lumturi reale, e cila nëse jetojmë në hijen e saj, na garanton lumturi edhe në këtë botë. Do të thotë nëse jetojmë në hijen e lumturisë të xhenetit, nëse jetojmë duke paramenduar çdo herë xhenetin, në hijen e kërkesës për xhenetin, atëherë kjo kërkesë neve do të krijon lumturi edhe të kësaj bote. Para se me shiju edhe lumturinë e botës tjetër. Prandaj thot Allahu xhalla xhalaluhu, po filloj me një përgjithësim, po filloj me një hyrje të përgjithshme, pastaj duke filluar me detajizuar këtë lumturi. Gjasë në këtë hadith Muhamedi sallallahu alaihi wasallam përmend se çdo sen që njeriu ka dëshirë me arritë drejt ajo, qëllimi përfundimtar edhe arritja e saj është në xhenetin e Allahut Azza wa Jall. Prandaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se Allahu ka thënë, do të thonë fjalët e Allahut xhalla xhalalu, fjalët e Allahut të madhëruar, fjalët e Allahut të madh. Thot Allahu subhanahu wa taala, thot a'adattu li ibadiy as-salihin ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Thot Allahu Azza wa Jall, kom përgatit për rabët e mi të mirë, kom përgatit për ata që janë nënshtru urdhrave të mi edhe janë ndalu nga ndalesat e mija, për ata të cilët kanë qenë të nënshtruar dhe për ata që më kanë adhuru mu, thot Allahu për të tillët kam përgatit ma la ajnën rajat. Ato që ka syni s'ka pa. Qka dhe me thonë kjo? Sa dhe gjërat bukra në këtë botë që ke pa, e dije se në gjenet është edhe me e bukur. Që kjo është kuptimi kësaj? Ola udhënun semiat. Thot e as veshës kanë dëgju për ata. Qa do të thot kja, sa do që i kënë dëgju fjallë të bukra, zërat të këndë që me melodik, e kështu me rallë, sa do që të ka mahnit bukuria atyre, dije se Allahu ka përgatit diçka në gjenet, që ka s'keni kur për te. Edhe ma te i përse kja, wala khatara ala kalbi beshar, edhe si karan men kur njerit në këtë botë. Do të thot, men ullu njerë dhe me nda, se qka mas bukri ki qef me pas, qof shpi, qof pasuri, qka do që ki qef me pas? Dije se ajo që ty të bjen men, ajo që i kujtojt zemrës tënde, e ajo është që prej aty fillon bukuria e xhenetit. Aty ku përfundon mendja jote, aty fillon bukuria e xhenetit. Kjo është lumturia reale, ajo që ka përgatit Allahu xhalla xhelalu për robët e tij të mirë. Po filloj me detajizu lumturinë. Sa njerëz kërkojnë lumturinë, thotë veç me koni, veç shnash me koni, thonë popullit, veç shnash me koni. Do thotë e shohin se lumturia reale është në shëndet, apo si ti je shnash, ta na bohen. Që shtu thonë popullin, veç me konë shnash, ta na bohen. Na po i themi se në këtë dunia ai që kërkon shëndetin e pa mund shmash, se pa mund shmash mos mu smu. A një njëri që kur një të vesë smu? Pa dyshim. Edhe lodhe është smuj. është lodhe, do të qka e ka lodhe shëndetin e ti, e kështu më rrasë smu një tjera.
Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për lumturinë reale, për xhenetin e Allahut azza wa xal. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur të hyjnë banorët e xhenetit në xhenet. Kur të hyjnë. Atëherë Allahu xhala xhala i përgëzon. I përgëzon për brengin që e kanë bën këtë botë, çish më kon shnash. Brenga që kanë jetuar këtë botë nuk i ka leju që të jenë gjërat lumtur, me atë breng hinë edhe në xhenet. Se kjo është deti i njerit me kon shnash. Apo mos mos mu. Atëra Allahu xhalla xhelalu i përkujton për lumturinë reale dhe thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot edhe thratni thirs. Allahu e urdhon një melajkë që thrat edhe thot o banor të xhenetit. O ju që keni arrit në lumturinë reale. Lumturia që po e kërkojmë. O ju që keni arrit në lumturinë reale. Lakum an tasihu fala tasqamu abadan. Ju ve ju takon që t'jeni shëndosh gjithmonë dhe kur s'keni musmu. Kur garantoj për Allahu xhalla xhelalu kur s'keni musmu. A shkë lumturia në kolumturi. Që kjo lumturia njët me kush nash. Thot dikush të kisha mos me dej kur, edhe në xhenet ka çikë. Thot vazhdon Muhammed asam, "Wa lakum an tahyu fala tamutu abada." Ju vë takon që të jetoni përgjithmonë kur s'keni me vdek. Lumturi reale. Realisht, jetë reale pa fund, pa breng, pa smuj, që kjo jetë që njerëzit kërkojnë, po. Ka diçka që njerëzit kërkojnë. Edhe diçka ka. Cila është ajo? Mos më plak. Me konë gjithë i fort, apo? Thot mirë mërnu gjithëve si plak, isho ala nesër dhe se këshu lodha mo. Njërë që shtu s'kanë qef, apo? Kër plakët e lodhët e sene, bot bare dikuna, s'ka qef, thot isho ala Allah më ratën dikun vend mirë. E Allahu Gjellë Gjellalu i premton edhe thot, edhe juve i takon që tjetoni gjithmonë të ri edhe kur nuk keni mu plak. Kjo është përgzimi Muhammedi sallallahu aleyhi sallam për ata që e kërkojnë lumturin, në qka? Ai që e kërkon lumturin që tjetë i ri, që rinia reale. Ai që kërkon lumturin në jetë të lumtur, jetë të gjatë, që jetë e gjatë, pa fund, pa kufishme. Ai që jeton tjetë i shëndosht, jeton i shëndosht, që jetë e shëndosht. Që kur nuk i më usmu. Mirë të dikoshën si kam këto probleme, kam probleme tjera. Unë e kam dëshirë që t'jam i pasur në këtë botë edhe t'kam pozitë. Kjo lumturia jam. Ne themi se nëse kërkon këtë botë, kam i arë fundi pozitës tonë, kur kush nuk umet për gjithmonë. Edhe pse ka pas të tilë që kanë pretendu se janë për gjithmonë këtë botë, kanë me konë gjithë me sunu këtë botë, arë Allahu Azzajal i ka marë pa vetë ata heqë. Mirë për i themi, a dëni një alternativë tjetër, a dëni zgjidhje për me përmbush kërkesën e juaj që e keni, a dëni zgjidhje për këtë punë, atëre zgjidhja gjithë në hadithin e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, dhe gjene këtë hadith madhështor. Këtë përgëzim për lumturi reale, për pozit reale, për pasuri reale. Thotë Muhammedi aleyhi salatu wa salam se Musa aleyhi salam, kemë dëgju për Musa aleyhi salam, pejgamberi Allahut i madhë, e ka pyt Allahun Gjeleshanu një ditë Musa aleyhi salam, e ka pyt Allahun, i ka në ozat, kalzama venin e njeriu të mram që i komi hi në gjennet. Njeri i fundit, mas ti s'ka mi i kërkush në gjennet. A që i një fundit e ka venin ma të ullë në gjennet, apo, sa të partë i kanë zonë venet tjera. Musa a.s. për kërkon për Allahot Azogjel, që Allahot t'ja të regon venin ma të ullë në gjennet, ven, a që ma spak t'i hi se ka në gjennet, cilë është ajë Arab? Thëtë Allahot Gjellë Gjellalu, thëtë është ajë njëri cili, vjen dit në gjikimit të afrot të gjenneti. Edhe i thëtë Allahot Subhanahu wa ta'ala, oro bjam, hynë gjennet. Thëtë ja Arab, ku me hi? Këti pas kanë zonë venet, s'pas ka ven, se cilë pas ka venin hisin e dame. Dhe t'ku me hi, Arab, a që ashtu me ndanë? Se e shëvetin se është i fundit, me ndonë se të gjithi kanë zonë venet e tyne. Atër Allahu Gjellë Gjellalu, shikone nderin e Allahut, shikone gjymër të lëkun e Allahut Azza wa Jalla, se sa është gjymër të Rabbul Alemini, Allahu Azza wa Jalla. Edhe i thët, a ki qef me pas ven, so ka pas ven, një mrat i madhë në tokë? Në mërët i madhë ka pas, ka gjysë në dynja se kam pas. Thotë raditu, ja Rab, thotë u knaqë o zëtë, balë. Atër Allahu Azza wa Jalla i thotë, o leke mithluhu, o mithluhu, o mithluhu, o mithluhu. Thotë ty të kanë, sa aj ka pas, edhe qaqë, edhe qaqë, edhe qaqë, edhe qaqë, pes herë, abdë. Jo së ka pas një mërët në tokë, po së pes herë si ka pas, aj kur të sheqe që ka bo, thotë raditu, ja Rab, bërtët, o zëtë u knaqë, balë. Allah thot jo të unë s'ka bol, thot edhe 10 firë s'o ka pasaj qaj të takon ty. Waleke, ma të shtëhi, wa të ledhu ajnuk, thot edhe ty të takon qka dënë ti, edhe qka të naqët synin ta.
njëri fundi që hynë gjenet që të pozitë e ka. A ki mundësi qëfar dëllaj pozitë me pas në dynja me arritë këtë punë? Këtë lumëtëri, a ki mundësi këtë dynja me arritë nëra? Qëka të kishë qefti me ta? Qëka të dushti? A dhe ju vetëm kaqë, mirë përsa, së ka pas mretë, nëj mretë, pi mretë dhe mësë shumë të këtë botë, e ty të kone 10 herë së ka pasaj. Shikoni sa vogël është dynja janë krasim ato që ka arrin njëri fundit në gjennet. A njerëzë këtë botë e shojnë se kretë është këtë botë. Bele me një hisët vogël tokës knaqët me nënë që si ajë s'ka kërkosh. Nëse e kërkan realitetin pozit edhe në pasuri, ja ku është realiteti pasuris dhe i pozitës. Ja ku fshehet ajë, ja ku është sekreti, ja ku është qelsi i pozitët dhe i pasuris. Ajë që me ndonë se nëse botë kryetari fillon në veni edhe botë presi fillon veni edhe udhëhesi fillon firme, krejt tjerat probleme kanë më ranë ujë, pa probleme kome jetu, na i themi se je mashtru, pe në start je mashtru nga se tje tërkun është zidhja, tje tërkun është ilaci, edhe na e përmenu se ku është ilaci, aty ku e ka përmenu kush, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, prandaj, ajo i tako njeri u të fundit, i fundit që hynë gjennet, njeri mram që kome hynë gjennet, kjo është ajo që i tako në ati që i ka cek për te, Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. E përmenëm ai që dënë lumëtëri në shëndet, i të regumë se ku është shëndetja, po. Edhe ai që dëshiran jetë të gjatë, i të regumë se ku është jetë e gjatë. Edhe ai që dëshiran pozitë dhe pasuri, ai të regumë se ku është pasuria dhe pozita. Thotë dikush, une veç të kom një vend banim të mirë, veç një shpi ku është ti krytem, që të ratë ona, jem rahat shpitem, që ajo është knatësia dhe që aty ku më ratu që ajo lumëtëria jem. Ne i themi, po, qka bën ti nëse bëhet në i termet e të ardhën shpinë? Ska ka reale. Ska ka reale. Ose edhe njëherë me bo më uhabit, shkijet me hiva petë me të apri shpinë, shkoj lumëtëria. Kajt jetë, a shkoj nuk. Ne i themi, apo dhe një laqë. Apo dhe me të dhëna një laqë, kur të pishat i laqë, s'ki mu dëshpru më kur. S'kan me mujtë atë shpi me të ardhzu, jo vetë shkijet, po kur kush dënja se më të ardhzën mua atë shpi. Apo dhe me të ndërtu në një shpi, që kush s'munë me të ardhzu atë shpi, se kush Allahu Gjele Gjelalu u tarun mua atë shpi. Thot Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, e kam pyet shok të vetë një ditë duke nërë me ta, i ka thonë, ja Rasul Allah, ka zëna për gjennetin, falna për gjennetin pak. Jumë përmalu sahabët për gjennet, edhe i ka thonë, ja Rasul Allah, qëfar jenë shpia të gjennetit? A që dëshërën shpi, që shpia? Ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, lebinetun min dheheb, wa lebinetun min fidda. Ka thonë, një tull pe ari, edhe një tull pe argjendi. Qëfëtër është ndërtuar shpia gjennetit? Një tull pe ari, edhe një tull pe argjendi. Mirja Rasul Allah, po malteri që i lidh të dy tullat pe shkafit është, ka thonë, vëmëllatu ha miskun min edhfar. Thë ndërsa malteri që i lidh ata, është pe aromës më të këndshme edhe më të bukur. Para më ndoni një shtëpi tjilë. Një shtëpi e ndërtuar e madhe. Ska në gjennet me ari me hektar, s'ma të toka tje kësë. Në e pa me qka matë të toka. Ma i vogli njëri që hinë, sa 10 fishk në këtë dënjë avta. Të s'ka mu, atje njësi e ma se ari hektar zvlenë. E një shpi e madhe në tokë të gjërë si Allah të ka dhonë, me këtë formë, mundi me parmenu se qëfar ere lëshëna e shpi. Që gjdo malter i saj, gjdo tull e saj është e lidhër me miskën më të bukur, edhe jo misk i prodhu në Francë ose në Arabijës e dikën tjetër, misk i prodhu në të Allahu Gjela Gjelalihu, aje ka maru. Allahu subhanahu wa taala e ka buat misk, e ka përgatit për rrobat e tij të mirë. Apo tani lumturi reale, që kjo është lumturia reale. Apo tani shtëpi që askush nuk mund të merrzumo kur. Kjo është shtëpia që Allahu xhalla xhelalu e ka përgatitur për banorët e tij të mirë, për ata që e kanë respektuar fjalën e Allahut në këtë botë, për ata që kanë bërë sabër pak këtë botë. Pak kanë bërë sabër në këtë botë. Allahu xhalla xhelalu kjo ka garantuar për ta. Dikush thot, po shkojmë tash lëllë njerëz, apo po i drejtojmë të gjithë njerëzve. Dikush thot, as shtëpi, as kurrë, në shoqëni të mirë me pas, çati unë kënaqshna, lumturia jam është në shoqëni. A ka njerëz që kështu thënë? Shoqëni si të ka të mirë, ka me kanë më shoqënu, kanë me nejt, thot që kjo është shoqëria ime, edhe lumturia ime reale. A pi thojmë atij, apo tani shoqëni edhe më të mirë me ta gjetën aty. Në shoqëri që kurr nuk të mashtron. Kur nuk të rathon, një shështi, jo që na pëllë nuk të mashtron, po ata s'din me të mashtru, ata nuk din me të rathu, ata nuk din ty me të bokeq, nuk din, edhe me dash nuk din. Cëllatin këto kriesa që nuk din me bokeq,
me lajket e Allahut Azza wa Jall. Thot Allahu Subhanahu wa Taala për banorët e xhenetit, thot wal malaikatu yadkhuluna alayhi min kulli bab. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Thot Allahu Azza wa Jall, edhe me lajket i hyjn aty nga çdo derë. Në shpirt hin me lajka në xhenet. Thot salamun alaykum, salam alaykum. Paqja Allahut qof mbi juve. Kush me lajket e Allahut Azza wa Jall? Me çfarë arsye? Bima sabartum, për shkak se keni bu sabër në dynja, keni bu sabër pi harameve, keni bu sabër pi të këqijave, keni bu sabër pi pengesave të ndryshme, fa ne ma uqbeddar, pra juve i takon vend banimi më i mirë. Shëshnim atë se me lajket, apo dan? Ato jo që nuk bojnë keq, ato nuk din në bu keq, më bëmi thënë me lajkës, hajtë raj në herës din, nuk din se Allah e ka kriju mësë me gabu kur. A ka shëshnim atë mirë se kjo që të hynë shtëpi pa interes, pa mendit keqe, pa malverzime ndryshme, pa tradhti, pa ram, pa gënjesht e kështë më radh, edhe të thëtë, salamun aleikum, pa që Allah që unë bijuve, bima sabertum, përshka kësë keni bo sabën këtë botë fëni me o këbët da, e sa vendbanim i mirë, i vendbanim i mirë që është kë. Përndaj pas sa lumëturie që ju përmen, pas sa qështë që ju përmen, a thëval në riu që është ilogjikshë, me të vërtet, gjenë gudzim, ose gjenë arsye që të lëshën rrugën Allahot Azza wa Jall të zavendësën me ata që ka shumë, shumë ma ollë se kjo që u përmen. Përndaj thamë se begatit e kësaj bote, edhe nëse meriton të quen begati, mirë për çka, në kënë reale. Se sa da fillon ti me u knash me atë begati, ti i këpi dorës të ndë. E shpesh e resa ka begati që ti duku begatu me to, përvidhet një dozë, një sasi e caktuar e çka, e dëshprimit e cila, gjdere ta qokat kuj duke thonë se ka mundësi me ti kjo begati, ka mundësi me t'hupi kjo begati e kështë më ra. Dikush thotë për njerëzve, loj tjetër e njerëzve. Thotë asë nuk po du shpi, asë pasuri, veç me konë rahat. Kipo njerëzve, veç t'jem rahat, mos kam probleme, mos kam telashe, mos kam dëshprime e kështë më ra. Ne i themi e ke gabu adresën nëse e lypë këtë botë. Adresën e ke gabu nëse e lypë me jetu pa probleme, pa brenga në këtë botë, fillimisht i themi këti njëri se ti e ke gabu adresën. Mirë po, a dëshiron na me të regu ty, me të orientu në adresë të qëlluar, se ku ka jetë pa telashe, edhe ku ka jetë pa probleme, ku ka jetë pa brenga, jo është gjenetja Allahot Azogja. Thotë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, ditën e gjykimit, Allahu dhe të sill njeriu që mas shumë t'jo knaqë në këtë botë. Tonë sada që të në gjenë njerë të që jo knaqë në këtë botë, e mas shumë t'jo knaqë. Ska njëri që jo knaqë në këtë dynja ma shumë saj. Dhe të mirë për Muhammed e Zëmë është për i banorët gjëhnemit. Atë knaqësi se ka shvirtu në rezanë e Zotit, knaqësin e Zotit. Atëherë, e merë Allahu Azogjel, paramendani vëllazni, jetëni pak me këta ditë, mos i ndëgjeni, jetëni pak. Jetoni me këto fjalë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, paramendoni këtë qëndrim. Paramendoni këtë ças, këtë moment që do të ndodh pa pikë dyshimi ditën e gjykimit. Njëri që mas tepër të oqnoj sot Muhamedit alaihissalam, mas tepër të oqnoj. Po të emer Allahu azza wajal që bi jehenemlive, është banorë e jehenemit. Banorë të zjarrit. Emer Allahu azza wajal fe yughmisuhu ghamsatan. Çfarë shprehje ka po dhënë Muhamedit alaihissalam? Veç në moment e fut në gjehnem edhe nëzirë me njëherë. Me njëherë, nuk e lenë me najtë në gjehnem, me njëherë nëzirë. Edhe thëtë Allahu Azza wa Jall, thëtë, o robi jam, a e knash në herë? Thëtë, kërës që më knash haram. Subhanallah, qëtë denim i dhimshëm gjehnem, sa që për në momentet e caktuara, si është futë edhe nëzirë, ka bo dhimë të e gjehnemit, dhimë të e denimi, ta është për mi aharru, kejtë në cintë këtë dunia që i ka bo. Thëtë Muhammedi alayhi salatu wasalam, e bin njërin më të shkret në këtë dunja. Nëse ki po njëri që ka hjek, e qaj ka hjek më shumëti. Nëse ki thot, e në gjoni njëri që i fort ka hjek, e dje që këtë që orë në hadith, më shumë më fort se aj ka hjek. Do thotë Muhammedi alayhi salatu wasalam, me njëri që më stej për ti ka hjek në këtë botë. Ndaj të fukar Allah, ke smuje, që ka të dushtuj, aj më shumëti ka hjek. Mirë për për gjinnet libe, ka bo sabër, e ka bo Allah në ibadet. Më stej për ti ka hjek. Donë, nëse e marëm këtë njëri edhe, s'ka njëri që ka posë telashe, probleme, brenga ma shumë se kënë njëri. Atë e thotë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, e merë Allahu azogjel edhe vetë me futë, veç pak edhe nëzirë për gjennetit.
vetëm një hyrje e shkurt që nuk paramendohet në momente fejugmisu hu gamsete një futje e shkurt shumë kohë e shkurt e futë Allahu Gjela Gjelaluhu në gjennet dhe i thëtë kur të nëzirë dhe o robi em a ke hek në herë a ke pas në herë të lashe dhe të kur ja rab subhanallah begatit e gjenetit bon që ketë të lashe këtë bon që ke pas me i haru zbjernan kur që ke hek zbjernan kur që ke pas të lashe këtë bot e kështë me rab pra zidhja për me hek të lashe zidhja për me hek problemet është gjenetin e Allahot azza wa jalla s'ka në këtë dunja këtë dhe zidhjesh ka sabër ta që në Allah në i të lashe në i brengë bën sabër për shpar asyje inë e gjelë Allahi atë si kështë thëtë Allahu azza wa jalla nga se dhije se caktimi Allahot është të ardhë gjenetja Allahot është të ardhë bën sabër si kështë i ka thonë Muhammedi aleyhi sallatu wa sallam Sumejës radiallahu anha edhe Jasirit këtu në dy gjenet live të parë të sëllët mushrik të mekës i kanë shpu me shtiza edhe i kanë dënim të dhimshëm duke i torturua duke i mundu që të talshojnë rrugën Allahot azza wa jalla Muhammedi aleyhi sallatu s'ka pas ka mjë dhonë as ka pas fuqia as ushtri i për shka ka pas mjë dhonë ka pas gjenetin mjë dhonë ka thonë sabre ale jasir bëni sabër veç edhe pak o familja jasir veç edhe pak bëni sabër fa inna me uida kumul gjenna nga se vendbanimi i juaj është gjeneti kini mi haru edhe këto dhimt edhe këto telashe edhe këto brenga edhe këto smuje gjithë sen kini mi haru bëni sabër veç pak o familja jasirit qëtë pejgamberi sallallahu sëmi kanë gushlu sahabët e ti fa inna me uida kumul gjenna ka thonë se vendbanimi i juaj është gjeneti është veni ku sit ju fut Allahun ta sit hinin tan me kamën e parë kur hinin gjenet kini mi haru problemet e mushrikve kini mi haru dhim që ja u kanë dhonë me shtiza këtë kini mi haru përndaj apo të shiran vend ku s'ka brenga dhe telashe ku s'ka dhimt asko fjallë të këshia asko mërzia asko përqarja asko ndarja asko cëptime s'ka kurgjë ajo është gjeneti Allahot Azza wa Jalla shikone këtë njëri që me një hyrje në gjenet Allahot Gjela Gjelalu ka bukejt mi harru pra në këtu sene që për i flasëm nuk janë qëtë që duhet mi ndëgju edhe në knaqë i hoxha unë e kërkoj për të gjithë që jenë prezent për të gjithë atyre që ndëgjojnë këtë fjallë që tjetojnë me këtë fjallë jo me fjallë të mija me fjallë të Muhammedi sallallahu alaihi që i cekëm le tjetojnë disa qaste kur janë vetë dhe kur janë në shëshni le tjetojnë përjeto këtë qast kur Allahu Gjela Gjelalu të merë dhe të fut në gjennet edhe të vetë o robi jam a ke hek në në këtë dunja thush kur i arabës këm hek përjeto këtë qast përjeto qastin kur Allahu Gjela Gjelalu thët keni me qenë të shëndur gjderës keni më mësmu kime ndëgju zonin e Allahu Gjela Gjelalu në gjennet jetani me këto qaste ju bujnë të lumë të në këtë dunja si kurse i kanë bo sahabet e Rasulullahit aleyhi sallatu osem të lumë tër edhe pse kanë hjek edhe pse kur kanë vdek s'kanë pas me që kanë imbulu edhe pse kanë vdek larkë shtëpijave tyne larkë familjeve tyne në vendin e panjore dhe në vendin e larkë shtëpijës tyne qka kanë thonë cëlar kanë qenë shprejt e tyne me qka kanë ngushlu vetë vetën e tyne dhe gjeni Enes ibn Nadar radiallahu ta'ala anhu i ka ik lufta e Bedrit luftën e Bedrit s'ka mujt me marë pjesë edhe është mërzit shumë sahabët kërë ju kanë ikë punë të mire e në mërzit jo si na hajë se s'ka gale vjen dita tjetër ata e në mërzit kërë ju ka ikë ndë një punë e mirë kërë ju ka ikë ndë një shansë me fitu se vape e në mërzit Enes ibn Nadir radiallahu anhu është mërzit edhe posa i ka ardhë shansi me marë pjesë në luftën e Uhudit ka marë pjesë luftën e Uhudit Enes ibn Nadir qka pjithë të cogët vetë luftë e fështirë sahabët kanë qenë larkë familjeve tyne edhe me fështira qka ka qenë në safin të tërë ka qenë familje atyre baba e tyre ka arë në mytë Rasulullah në salasem duhet me mbrojt vlajti ka arë në vra Rasulullah në alisam duhet me mbrojt problem, telashe, qysh me qëtë dorë në babën edhe në vlaun a ma i përte me qëtë dorë mi pegamberin sallallahu alisallam Enes ibn Nadir me qka për ngushlon vetën me qka për ngushlon sahabët e ti duke i thonë Wallahi inni le ajidu raihat al-janna min wara'i Uhud. Fat wallahi jam duke ani erën e xhenetit mas Uhudit. Pi ani erën, thot pe nisë shpejti ka më shku atje. Kështu kanë jetu sahabët e Rasulut alayhis salam kanë përjetu, kanë jetu me xhenetin, kanë jetu me begati që Allah i ka përgatit, kanë jetu me këto premtime të Allahut, me këto premtime të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe kur kanë qenë vështirë, edhe kur kanë qenë keq edhe ngushtë, kanë jetu. Jo me fjalë, e kanë përjetu. Para mendoni këtë fjalë të Enes ibn Nadir, aq është mishru me gjenetin, aq është mishru me këtë vend,
ku garantohet lumturia reale, aq është mishruar me këtë vend që Allah e ka përgatitur, saqë duke qenë këtë botë e ka një erën e asaj bote. Anas ibn Nadr radiyallahu ta'ala anhu, sa pe sahabeve të tjerë të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sasën ku ka vdek Ebu Ja'far ibn Abi Talib, djali i Mijesti, ka marr pjesë në luftën e Mu'tas. Isha ka marr flamurin e Islamit, flamurin ku ka qenë dëshmia e Allahut dhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe ja kanë kaput në dorë. E ka kap me dorën tjetër, ja kanë kaput edhe dorën tjetër, atëherë ka kap me dy krah të kaputën derisa e kanë kaput kokën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka ardhur me ngushëllu familjen e tij vështir, kalon fëmijë jetime për mas, kalon gruë vejush. Me çka e ka ngushëllu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Me çka ju ka jap sabër? Ju ka thonë, vallahi Allahum ka të regu se Ebu Ja'far ibn Abi Talib, Allahu ja ka zëvensu krahët e ti me krahët e shpendve edhe e kumpa duke flëturu në gjennet. Kështu i ka ngushtu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është realiteti i jetës, kjo është realiteti i lumturisë që sahabët e kanë jetu, e kanë përjetu, edhe në gjithë vështirësi kështu t'i ngushtu. Sarë ka arë vështirësia, sarë ka arë telasha, sprova, qëfar dëlloj loj sprovës, qëfar dëlloj telasha, qëfar dëlloj vështirësia, e kanë ngushtu se kjo botë do të përfundon njëre. Ska asë kur që ka mbetë për gjithmonë, gjdo kush ka shku, do të shkanë edhe kjo. Prandaj sabrën Ale Jasir, bëni sabrë familja Jasirit, fa inna me uida ku mullë gjenne, nga se përfundimi juaj, vendi ju vërë gjeneti, veç edhe pak bëni sabrë. Shpeshare vinë edhe thonë, në këtë nëzat, qysh pëmunën këto vazët e reja me bajtë shamin? Në këtë zhek, qysh pëmunën me bajtë shamin? Qysh do kanë thonë edhe munafikat në kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i ka thirë Muhammed asa me shku në luft, ka thonë, vallaj zhek, a dilet në gusht me luftu. Në gusht në Arabin Saudita, nuk është sikur se gusht i këtuit. Edhe prësht pesinjë është kërku që të shkojnë 700 km largë, në Tebuk, me kërku armikun. Kur ka, i ka thirë Muhammed Aso me dalë në luft, me dalë me mbrojt fejnë Allahot, Azza wa Jall, ka thonë, zheg i madhë, në dzatë, atër Allahot Gjela Gjelali u e shpërgjigjë, kul inë nara, gjehennem e eshedu harra, thuj atyune se zjarë me i gjenimit është edhe ma i zhegitëshëm, edhe ma zhegëm ju ardhë atje. Pra e që i bon sabër në zhegën e kësaj bote pak, sabërën ale jasër, veç edhe pak boni sabër, fa inë me uida kumul gjenne, Allah ju garantan gjenetin, fladin e përhershëm. Ska më zhek për juve atje. La khaufun aleikum, wala hum jahzanun. Ska frik për juve, as ka dëshprim për juve, as ka nxet, as ka ftaft, jetë mesatare, lumturia për hershme dhe lumturi reale. Nëse dikur dëshiron që të largohet për brengave, dëshiron që të largohet për telasheve, ja ku është ilaçi. Si kur të sekë në hadithën e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Dikur shtat, së është problem kjo që i përmendi hoxha, kërkesë sa më është dikun tjetër, ose konkretisht të gjinia femrore. Lumturia kryesore që ndoshta ndonjë femër e kërkon është të jetë e bukur, që të jetë tërheqëse për dikon që përmes saj të ketë mundësi që ta ekspozon veten e saj. Zakonisht kompleksi kryesor që ndodh tek femrat është që të jetë e bukur, të jetë e mirë, e hijshme. Ne i themi, a dëshiron bukuri reale? A dëshiron bukurit vërtet që Allahu Gjela Gjelalu ka përgadit për ty? Nëse ti bën sabër në këtë botë, nëse ti këtu imlën bukurit e tuja ndaj tjerve, nuk ja të regon bukurit dhe stolit e tuja askujt pas atyni që Allahu ta ka bolë të lejuar, ja që ka të përmëton ty Allahu Gjela Gjelalu. Nëse gratë e kësaj botë dhe tjenë gratë e gjenetit, gratë që Allahu dhe t'i zbukuran, gratë që Allahu Gjela Gjelalu dhe t'i nderan. Thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e vërtet, thotë sikur se vetëm një grua prej banorët e gjenetit, veç një, thot zbret në këtë botë, ndëgjën e këtë hadith, vëllaj është hadith i madhë, unë përsi përdam, jetani me këtë hadith, jo me ndëgju, jetani me këtë hadith, thot Muhammedi sallallahu alesallam, se vetëm një grua prej banorët e gjenetit zbret në tokë, thot Muhammedi alesallam, do të ambusht e tokën dhe qilin me nur, me dritë, pej bukurit që e ka, edhe do të ambusht e tokën dhe qilin me aromën e miskut bukur që e ka. A ka bukurit me amadhe se kja? Bukuri që veç Allahu ka ditë ashtu me adhon. Ose ta e që dënë grut bukur, ja që fa gruja ka përgatit Allahu për të që i ruhet haramin këtë botë, që i ruhet zinas, e ruhet derën e ti në këtë botë, e ruhet familjën e ti në këtë botë, kjo është e ka përgatit Allahu për te. A dënë edhe një hadith tjetër për këtë qështje? Ka hala, ka shumë hadithe që flasin për këtë qështje.
Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, thot një ditë duke ndajt banorët e xhenetit në xhenet. Rrin xhenet takohen duke qëndruar në xhenet banorët e xhenetit. Thot për një herë i përfshin ata të gjithë në dritë. Një shkëndijë e madhe i përfshin të gjithë banorët e xhenetit. Ata repytin banorët e xhenetit. Thot çka është kjo dritë? Çka është ky shkëlqim që ndodhi? Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, thot përgjigjet një përgjigjës prej melajkeve. Thot një grua prej banorëve të xhenetit i ka buzëqesh burrit saj, ja ka ndriçuar ke xhenetit. A ka grua që në këtë dynja ka mundësi kësaj lumturie me fut në zemrën e burrit saj asnjëherë? Me ndriçuar jo shtëpinë e saj, me ndriçuar krejt xhenetin e Allahu xhala xhelalu me një buzëqeshje. A dëshiron bukuri? Çka ku është bukuria? Mos e tregon këtë botë bukurinë askujt, pas atyre që Allahu të ka leju, Allahu të bën edhe më të bukur se ke pas dëshirën këtë botë, më qenë Allahu të zbukuron. Vetëm buzëqeshja jote bën që më ndriçoj xheneti. Vetëm një zbritje në këtë tokë Allahu xhala xhelalu bën që më ndriçoj krejt bota, krejt çka ka me sjellët të tokës. Pejgamberi po premton se do të ndriçon, do të mush errë. S'ka mes i kësaj bote që çka mush ka shumë errë. Mirë, po me çfarë kushti? Mos u parfymoz këtë botë që më don rrugë me i botë lashtë të tjerë. Mos u parfymoz këtë botë. Përveç para burrit ose para atyre që kanë të lejuar me ndëgju erën tënde, mos u parfymoz. Që shkaktosh fitne, fesad, sprov ti është për dikën, Allahu të garanton erën atë më të bukur, që nëse ajo erë vetëm një moment zbrat këtë tokë do ta moshte ajo erë qiellin edhe tokën. Kush dëshiron lumturi në bukuri, nuk di që ka lumturi më e madhe edhe bukuri më e sigurt edhe më e madhe se kjo bukuri që Allahu xhala xhala ka përgatitur. Kjo është ajo çka e cekun Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Çka ka më të bukur në xhennet? Këtë hoxh na i kallzova. Edhe bukuria, edhe gratë, edhe pasunia, edhe pozita, edhe çdo stan i bukur që ka në xhennet. Unë po them se ka halalë më të bukur në xhennet. Ka halalë më të mirë në xhennet. Sëpërfundon këtu xheneti. Sëpërfundon këtu begatia që Allahu ka përgatitur për juve. Ku është begatia më e madhe? Ku është kulminacioni i begatis, kulminacioni e asaj që Allahu ka përgatitur për ata që kanë bërë sabër? Allahun keni me pa në xhenet. Kjo është begatia më e madhe. Subhanallah. Të lumt ata sy që kanë me pa Allahun xhala xhelaluhu. Wallahi, të lumt ai rab që Allahu xhala xhelaluhu kum ja mundsu me pa Allahun xhala xhelaluhu. Për dhe thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, lillezine amenu el husna wa ziyada, ata që kanë bu mirë, Allahu ka pregatit për tatë mirë edhe shtim, edhe ma te për Allahu e ka shtu. Qka është ta shtim? Cila është ta shtim që Allahu ka pregatit për ta? Wa ziyada, Allahu në keni me pa. Allahu ka mu pa në gjennet, subhanallah. Qfar harami a bë njëri ka bulbit me pa në këtë dunia që mës me pa Allahu në atë botë? Çfarë begatie po të më pa në këtë botë? Që më pengu vetën tonë mos më pa Allahun te baraka ve taala. Çfarë begatie po tani? Wallahi s'ka begati, wallahi betohem në Allahun e madh. Nuk ka begati në këtë botë që krahasohet as e përmendën krahasim me pa Allahun xhala xhelaluhu, Allahun te baraka ve taala. Ato që e madhnojnë qiellin dhe tokën, ato që pi frikës ti shkatrohet qiellin dhe tokën, ato që melajët e përmendin, ato që pejgamber kanë dhënë jetë për to dhe shahidët kanë dhënë jetë për to, çfarë kimë pa? Kur kimi pa Allahun xhala xhelaluhu? Atëherë kur bosh është don Allahu, atëherë kur ti ruhesh se Allahu me të pa ty kur don ai, atëherë të mundson Allahu ty ti atë me pa. Thot Allahu subhanahu wa taala kur flet për xhehenem lit, kur flet për njerëz të këqij. Thot Allahu azza jall, e ata ndaj Zotit ty janë të penguar me pa. Sonë shojnë Allahun subhanallahu. Wallahi këtë begatitë e xhenedit me t'i dhon. Mirë me të pengu me shikun ftyrën në Allahu subhanahu wa taala s'dvyn. Allahu xhala xhelalu ka premtu. E ka pyetë Abu Huraira radhiyallahu anhu pejgamberin sa i ka thonë ja rasul Allah, wa hal nara rabbana? Ja rasul Allah, a kana me pa Allahun? Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thonë po. Ka thonë a dyshoni kur e sheni diellin edhe hanën kur qielli plot, a keni shyben atë diellin? Po jo ja rasul Allah. Po gjithashtu s'keni me dyshuar kur të shihni Allahun azza wa jalla. Realisht keni me pa Allahun subhanallahu. Çfarë forme? Qysh nuk e dim na, nga se xheneti dallon pikë kësaj bote.
dallon komplet pe asaj bote. Çfarë mënyre kam u shfaqë Allahu njerëzve? S'para mendohet këtë botë mirë, po ky është premtim që do të realizohet. Premtim nga Allahu xhela xhelalu, premtim për ata që i ruajnë sytë të tyre, i ruajnë veshët e tyre, i ruajnë gjuhët e tyre, i ruajnë gjymtyrët e tyre pe haramit. I nënshtrojnë këto gjymtyrë vetëm Allahut azza xhel. Allahu i nderon mendërimet më të larta duke u amundsuar tyre me pa Allahun te barekuhu teala. Kjo është ajo lumturia reale. Kjo është realiteti lumturisë vallahi që kanë me kor ata që me të vërtetë kanë kërkuar këtë botë. E prandaj nëse ai njeriu që arrin këtë lumturi, ai njeriu që arrin lumturinë reale në atë botë, le ta dinë se jeta në hijen e kësaj lumturie, jeta në hijen e kërkimit të kësaj lumturie ka me botë lumtur në këtë botë. Ai njeriu që e ka xhenetin para vete, ai njeriu që jeton për xhenet, ai njeriu që përjeton këtë çka përmendëm, ai jetë vënë në armë mërzit me këtë dynja. Pse i shkon diçka e hup në pasuni? Thot punë e madhe, mpret ajë diçka pasunia më e madhe në atë botë. Ai që un pozitën, thot mpret pozita më e madhe në atë botë. Ai që smuhet, thot mpret shëndetin në atë botë. Do thot çka? Çdo problem, çdo telashe e shëron në hijen e xhenetit. Prandaj, ai që e arrin lumturinë reale, nuk është i hijë këtë botë, edhe në këtë botë e ka arrit lumturinë reale. Mi po çka në hijen e asaj tjetër që është më reale. Prandaj thot Shejhul Islam Ibn Taymi rahimahullah, për dietarët mbaj, thot me të vërtetë këtë botë është në xhenet. Me të vërtetë këtë botë, thotë është në xhenet. Men lem yadkhulha lem yadkhul jannat al-akhira, thotë ai që nuk hin xhenetin e kësaj bote, s'ka më hin xhenetin e asaj bote. Cilo xhenet i kësaj bote? Çka çfarë falem dhe thashti? Me jetu në hijen e xhenetit është xheneti i kësaj bote. Me punu për xhenetin e asaj bote është xheneti i kësaj bote. E ai që nuk vepron kështu, ai që nuk jeton me këtë xhenet, ai që nuk e përjeton këtë xhenet, ai që nuk punon për këtë xhenet, s'ka më fituar xhenet në botë. Prandaj edhe për fund po i përmendim disa pika me rëndësi që ndihmojnë blespaku që ta fitojmë xhenetin, edhe pse fjala për xhenetin është e gjatë. Nga se xheneti është i përhershëm, do të thotë fjalë për të janë të përhershme, s'nalën kurrë. Të mirët e xhenetit nuk përfundojnë kurrë. Mirë, po i përmendim disa përgjithësime më të rëndësishme që njeriu anon për tonë këtë botë që t'i arrijë inshallah në botën tjetër. Nëse dëshiron xhenetin, i dëshiron begatit, e dëshiron lumturinë reale, pendohu tek Allahu. Të këqija që i të i bo, thuj, o Zot, o Zot, s'ka me i bo mo. Prej sat po pendonat e ti, o Allah, im këthyt e ti, mo nuk do të pendohem. Nëse dhe i sat e kelon namazin, nuk e ke kry që është duhet, thuj, o Zot, prej sat, duke e kërku gjenetin tënë, duke e kërku lumturin reale, po pendonat dhe po hynë gjenetin e kësaj bote. Gjeneti i kësaj bote është gjamia. A që s'ka hynë gjami, s'ka hynë gjenet. Gjamia është gjenet i kësaj bote. Ramazani është gjenet i kësaj bote. Qabja, Mekë dhe Medina janë gjenet i kësaj bote. E jo vene tjera që thët dikush, nëse dhe me po gjenetin, shka, filan vene, jo vallahi, a që dhe me po gjenetin dhe shkan Mekë, a që dhe me po gjenetin dhe t'hin në oborën e Qabës, që aty e ka gjenetin. Pra i pëndau të kallahu gjela gjelali u, këthau të kallahu subhanu wa ta'ala, dyrë të Allahu të në të hapëra, Allahu të barek wa ta'ala, kur nuk i mbil dyrë për ty, pëndau të kaj, për zdo sajnë që ki këthau të kaj, pëndau të kaj, a i gëzohet për këthimin tënë, a i gëzohet për një dhenë, të rinë gjennet që ka fitu në rabiti, gëzohet Allahu subhanu wa ta'ala, pra ndaj gëzohet e zotin tënë dhe pëndau të kaj. Pe i punë që të mundzojnë me arritë gjenet një punë të mira, gjdo punë e mirë, çdo punë mirë që të kanë nxit ka ajo punë, Allahu Azza Jall shpejto ka ajo punë. Sikur të thotë Allahu Azza Jall, "Wasabiqu ila jannatin", shpejtani ka xhenetin me punë të mira. Arduha ka ardhi samawati wal ard, gjersia e cilës gjersia këtë xhenetin ose gjersia ka i çeve dhe tokës, saqë është i madh xheneti edhe më i madh. Pra shpejtani me punë të mira, me çdo punë, duke i kry farzët e nafilet, duke përmend Allahun Azza Jall, me çdo punë që e din që është e mirë, shpejto. Gatë çdo punë e mirë të shtyn ty ka xheneti Allahu Azza Jall. Nëse dëshiron xhenetin largohu pe harameve sikurse e qetësekum. A dëshiron me e pi verën, alkoolin e xhenetit, xhenet ka alkool. Ka verë, pejgamberi ka premtuar se ka atë mirë, po jo se ç't pin, ç't bën çmendur. Nëse dëshiron atë lejen këtë botë. Nëse dëshiron bukurinë e xhenetit, mbulaj bukurinë këtë botë. Nëse dëshiron knacinë asaj bote, e dëshiron pasurinë reale, largoj pasurisë haram këtë botë. Largoj pozitës haram këtë botë. Largoj vendeve të haramin këtë botë e kështu me radhë. Çdo haram që në këtë botë e lën, ta zëvendëson Allahu më të mirë në xhenet. Prandaj lën këtë botë, nëse dëshiron, dëshiron xhenetin edhe lumturinë, lumturinë reale. Gjithashtu ai që e don xhenetin, ai që dëshiron me fitu xhenetin, ai bën sabër për të kaçi. Nëse Allahu të ka godit me një të keqe, të ka godit me ndodhë më dhënë fukarallëk, të ka godit me mos pasit vendbanimit, të ka godit me smundin ndryshme, me humbje në dhënë antarit familjes, me vdekin e fëmijut, e kështu me radhë, qëfar dhëllë i smundi që Allah të ka
Sprovu me te, bën sabër. Gjdo sabër i joti është një hap dhe gjenetit. Gjdo sabër në të këqia që e bën këtë bot është një hap dhe gjenetit. Pra dhe dije, nëse ki bo sabër me një të keqë që Allah të ka godit, me njerë para mendo se një hap dhe gjenetit i shku, ndoshtë edhe dhejtë. Allahu e din se me sa ka me sëpërli për atë sabër. E bën sabër. Si kurse ka këshilu Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, sabërën ale jasir, sabër o familia jasirit, sabër o musliman, sabër o ju pasues të fesë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, fa inna mauidakumul janna, nga se vendbanimi i juaj, për shkak sabërit është gjeneti, për shkak sabërit janë selamet e melajkeve, për shkak sabërit është shikimi ftyrën e Allahut azhajal, për shkak sabërit është knaqësia e Allahut subhanahu wa taala në këtë botë në atë botë. Prandaj bë sabër. Nëse dikush të nënçman pse ka qenë shamin kokën tënde, bën sabër. Bën sabër nga se nesër ti ki me bëhajgare me te, kur ata Allahu të hudh në gjehnemin e ashë për atë vështirë, e ja bën mija harru, këtë mija në këtë botë ti ki me qesh me ta, ti ki me bëhajgare me ta, bën sabër. Nëse dikur qesh me ty pëse për falesh, bën sabër, nesër ti ki me qesh me te, e kështë me ratë, bën sabër. Me sabër të kalë gjitha, duke di se nëse bën sabër, jemi afër xhenetit edhe përfundimi i tërë xheneti, ashtu sikur se ka premtuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sabran ale Yasir, bani sabër familja Yasirit, ata kanë ndonjë kohë shky, i kanë çuar për gjysmë me shtiza, në atë moment Muhamedi sa po thotë, bani sabër, mshël në gojën mos e përmeni kufrin, mos dëzni me kufër, mos dëzni me mosbesim, mos e shani Resulullah alaihi wasallam, bani sabër, nga se vendbanimi juaj është or xheneti. Bani sabër edhe pak, veç edhe pak. Edhe sa vjet, në krahasim ato çka është e përhershme që me miliona miliona vite, gjithashtu s'ka numër që e përcakton gjenetin, nga se është përgjithmonë, para mendoni gjithë, kur nuk përfundon, a krahasohet 20 vjet, 30 vjet, 60 vjet, 60 vjet ndonë pak krahasim përgjithmonë. Bon sabër, veç edhe pak, veç edhe një moment bon sabër, nga se përfundimi i yt është gjeneti, përfundimi i yt është knaqësia e Allahut xhela xhelaluhu, edhe gjithashtu ai që dhan gjenetin. Le të falenderon Allahun për begatit që ka jep. Nëse Allahut ka jep shëndet mirë, Allahut ka jep fe, Allahut ka jep të mirën këtë botë, pasuni, e fmi, e evlat, e grut mirë, e burt mirë, e kështu me radhë, falenderoje Allahun azogjel. Thuj veç, o Zot, ty të koft hamdi, ty të koft shukri, ty të koft falenderimi, o Zot, për gjithat mirët. Falenderoje Allahun azogjel, natën e ditën, Allahut gjele gjelelu për gjitha shukur që ke dhun këtë botë, të zavenson me matë mira e matë mira që ti ka jep në këtë botë, me ato të mira që janë të botës jetë. Prandaj, duke bo tëube, duke u pëndu të këllahu azogjel, duke vepru punë mirë sot kemi mundësi, duke u largu për të këshijave, për harameve, për ndalese, sot kemi mundësi, duke bo sabër në të këshijat, në fatkecit, duke falendru Allahun azogjel, për shdo të mirë që në kajap, atërë, me të vërtet, inshallah, me këto, e meritëm që Allahut në ndërën me ndërimet e ti, si kur si përmenë në dersin ton, deri më tashëm. Elusim Allahun subhanahu wa taala të ndërën me gjendetin e ti. Të na ndërën me falën e gjunave dhe që të na ndërën që të na jep me pi uj para gjenetit dora e Resulullah sallallahu alaihi wasallam, sikur se ka premtu se do të para se me në gjenet do të ndalen besimtarët tek një burim haud që kanë në haud, aty na pret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, aty i pret ata që si e kanë shur rrugën, aty i pret aty Resulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe ju jep uj me pi, sikur se thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pin sharbatan la yadhma'un ba'daha abadan, do të pin një gërçam të vogël me prej ujit, aty ujit ku prat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, la yadhma'un ba'daha abada, asnjëherë mos ai s'kan më shtu më kur, subhanallahu, çfar uji, një tpi me aty të haran mos se çka është etja, një shikim fytyrën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam të haran brengat e të larë që i ki pasë në këtë botë. Përndaj aj që është përmalu me pa Rasulullah s.a.s. dhe të njëkë rrugën e ti. Mësë shënë rrugën Rasulullah s.a.s. aje prekt. Aje prekt para gjenetit edhe aje të raket në dy të gjenetit, nga se dy të gjenetit nuk hapën askujt para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jetoni në hijen e këtyre ajeteve, jetoni në hijen e këtyre haditheve, këtyre premtimeve, jetoni në hijen e takimit me Allahun azza wa jall, jetoni në hijen e takimit me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, që ndjen kjo bindje ju bën mi harru vallahi çdo të lashën këtë botë, çdo të keqën në këtë botë, bën që më bëj që asgjë si duke pretu, asgjë si duke ikë kështu me radhë. Prandaj kjo është lumturia reale. Ky është realiteti i lumturisë. Vallahi çdo send pas kësaj është gënjeshtër. Çdo send pas kësaj është mashtrim. Mashtrim që i thrasin njerëz dhe i mashtrojnë dhe i gënjejnë, nga se këtu është lumturia reale, që na ka premtuar Allahu subhanahu wa taala. Elusim Allahun xhela xhelalu që të na ndërron mendërimet e tija, me xhenetin e tij, të na i fal mëkatet e tij, edhe të na mundson që kështu të sikurseimi bashkun këtë xhami, të na bashkon inshallah në xhenetin e tij. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslimin katira.